trotuar të kanë qenë dhe si ndaj. Nëse pjesa e pasuar akoma nuk është mbaruar pasi është grenerer e cila edhe me periudhën e dimrit ngrish kli do dal për të liruar komplet pllakën. Pllaka është shumë cilësore, është me flur kuarci, e marrë në selanik. Nëse është nga pllakat më të mira që ne... Po, për të borën që mos prishet, ne. Të vasë, të këtë momentin e pak, pa larë për efekt të...